Kërë që jo mora, ku për mu që am ka ndodhë. Qau bo? Je marrë në Zvicër këto, pa e nuk pe kap telefonin. Ku shaj? Edhe këto sa shtrajt e koka, une veç 500 euro i kam me veti, ku marrë të qika e halës, a i s'pe kap telefonin. Nuk po di qa me bosh, u qërë që mujta me hi që to, ju lutna me mdimua. E qa me bon aty e? Me ma që dikon që vjen me marrë, une policisi e thash që e marrë të dashnia jamë, pa e s'pe kap telefonin. Unë ta shi nëj. E ko amnin, rushdi, ja kum harru mbi amnin, se veç kështu, rushdi, adin këtë kum harru e. Veç e rushda? Kam te për emocione, tash se e marrë këto dhe jem met në aerodrom, këto një kafe, po kushtoj ka 7 frank. Edhe lutin një plak, tha hajte me mua, po të marrune, po thash jo, po presë dhe pak. Edhe këtu kam internet tash, po si dal për këtu i të mnalit interneti me telefon të Kosovës, nuk unë ban telefoni. E qa për në naja të kushenisa? Unë ka thonë, doj, më ka thonë që e ka firma Dan Gubi GmbH, edhe ka punëtor, edhe më thëj ke Betraj Bung, financam, nuk di qka që si sene, edhe kum menu që është njeri seriosisht, edhe veshë më thëj ke të kishe mujt më arti në Zvicë njerë, që unë e erdha tash, edhe a i s'pe kap telefonin. Ma ka dhanë një numër telefonit, është 079, 358-888, për nuk pe kapa telefon, nuk po mëj me marrë kur qysh. Pa s'ka si numër, veç taksista ti kanë ata numra 888-555. Për qka me bo, unë tash, unë kam një adres tina, këtu për shkru në diqka Bahnhof Strasse, për s'po di asë qysh me shku ato. A, kam të veçën Bahnhof Strasse të qojnë me një herate, ja më s'këm të tërsese që aty. Kur veke në Kosovë i kryshën pushimet bashkë gjithëm të heke vish mësh me artin Zvicër, unë tash si u heke në vizat erdha, po tash s'po di qka me bo, i tepër e mërzit, e thira edhe qike në halës, po tha nuk moj me të pranu në banes, qka me bo në tash, me 500 euro, ku me shkue? Ku vje po të marone? Ku jetja, mund është me ardhë me marë? Po, munda veç duke me prit një a di ore gjysë e largë, ama ma vjetë marët bim banes të emën. Mos për kafe se ka 7-8 e kje, rëqëtëp me ujë, qka për cepi ujë. Emocione po foli e marë se ku menu që është njeri seriosisht, a po kuptan, a i gjithëm ka thamë veç me mujtë më artin Zvicër, ta shë erë dhe me... A bënë me më buvës pak, a muna unë me ta që një person, shumë i besushëm, që i vjenë të merë në aeroport, edhe të bjenë të une. Po, me mujtë... Albana, po shko me marë? Me mujtë me mdimu me gjitha... Jo, vëllaj në nga, me të është nërë marë. E ku je zonë, cëllin aeroport që indësh në Zvicër? Po, në praja me nuk di, Cyrihe, qëto që shtoj ku më dherë biletën edhe ku marë. Edhe unë e jam ofër që aty mu i marë. Po, e kanë mashtru gjinohi, ti kanë thonë hajde se këtë... Gjinohi, po pirajnë, bre, pirajnë, se nuk kanë fajnë, pirajnë, pisa kasojnë. Po ma shtroni, shumë ko njerë zvranca. Po nuk po di kam ja majta. A thej ke veç hajde, veç hinë ti Zvicër edhe u krye, unë edhe bam, bum. Po, edhe ma ka shru një poezie, ku marrë me veti, këtu për ledzojnë, ashtë ashtë i kusmujnë me kuptu edhe me përkësuja. Po, garat e ka grunë. Unë ka shkru, du bist, dum, vi, grunë. Ma në namë shë në halë, është e kamë. Findest mich ni, und fil shpas, po, që si se në më ka shkru, kja menoj që do me thonë diçka për dashnia, më në nuk e përtoj. Po, ja, po, tranejka për ty, po, tranejka. Po, fteka. Ja, më barët ka thonë pje, po do li. Alban, për shëndetje. Shko baju, të ka thonë. E që shëpat e emnin e njërë, e mbi emnin? Rush. Këtë se unë e zemër e thërësha, po këtën ja, më beson që tash për e më... Oja një e ca, nëse banë një që atë ofër vëllak mirë kështë që ba, më shku me marë. Shka në beshe në të nëse unë jetë njërën qëre, a? Shka në mërë në nëse gjëna orë për Kosovë, kja asë dy fjollë gjemënisht nuk e dina, a ja ka bët du bizë dumë, kje e shkjeta për menet që e dëna, ja? Jala dumë, ka thonë për dalim. Jala dumë, dumë i bjerë mirë. O, seriosisht,
I thësha unë, qka është kjo fjala, du bis du më vibrot, të kjo është qka tepër e mirë ja, në zëmë. Po vsteka ma steje, po vsteka, qa është është? Oj, bi garant është i martu, me vish kur arë në Kosova, ti ka kalu ko me ty, të ka mashtru këtu, s'ka ku të qënë, zgozën. Zgozën me qupi gruje, se e pa më ja qelet nesra në 15 ora më po më të qushtu. Edhe ti e orë në djemen, në tonë nuk e du s'këra gruja pun. Po. Shaba i tashëm në nuk përdja qysh me nëzirë biletën asë. Më zë bënë shaka se ka me drejtë vërë të një. Arë përse që të kishë këtarë se duesh që të alë vindë morin të alë një notë, a e një notë, a e që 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 që